Forse bolero. Në Shqipë themi bolero. Francezi thekson bolero. Irena, si e? Irena. Irena. Irena, në lagje? Punoj tek vila këtu për balë. Tek ata të çmendurit? Ti ke rrjedhur fare! Po si, pas kam rrjedhur unë. Mësulli qeni mësatarja. Ti je bastërkiton, po je e gjinis femërore. Mama, 1 kilometër largë një këto tipa. E si jam, si mola, të kryin këshu, abash. Sa su interesant pas këti. Qëndro këtu ti se duhet t'i jap një përgjigje këti rrugaci. Që po ndodhë këtu? Irena, nuk është si e vajza që more për vete, e futi në shtëpi dhe atë mori burrin. Sa shpejt u mësuan, ha? A kisha të drejtë apo jo? Edhe 100. Letra e fundit që më dërgove nuk më përqeu as pak. Jo, zemra ime, nuk bën kështu. Do ta mësoj shumë shpejt kush është dhe do ta zhduk me ceremoni. Duhet t'i thuash 100 herë faleminderit asaj vajze. E nëse nuk ja thua dot, të paktën hesht. Si. Nëma, kjo këtu, kjo në foto. Nuk i ngatroj, jo e njo shumë mirë kuqka. Ushtrisin e ti. A e di kë ke futur në shpi? Oh, këmba. Oh, së vraba. Ke futur një vrasëse. Sot luftoj me jetën në një mënyrë tjetër. Ku është ajo? Shfarë po bëja ti brenda. Folë! U doqa. Je ka që bukë. Mbaj mund ka unë. Dashuria nuk i besove tjetër kujt. I pëlqenin femrat, mama. Ua! Ti e zbulove që i pëlqenin femrat? Nuk është askush! Po edhe në i pëlqenin. Shna duhet neve kjo punë. Merë ato, dy të rrashe që ke dhe largohëm. Ku bë një muaj që ke iku.